Nga koalicioni vlen, sot kanë reaguar ashpër pas incidentit në ndeshjen FK Brera dhe FK Shkëndija në Strumicë, nga ku u largua flamuri shqiptar nga tribuna. Nga vlen akuzojnë BDI-n për keq përdorim të FFM-s për të shkaktuar, siç thon nga vlen, incidente ndërretnike. Ata shtuan se sjellja destruktive e BDI-s po vazhdon, që nga dje në përpjekjet për të krijuar tensione etnike, siç thon ata, Artan Grupi dhe klika e tij kanë abuzuar me FFM-n, të udhëhequr nga Muhamet Sejdini. Sipas vlenit, qëllimi i udhëheqjes kriminale të BDI-s është të përpiqet të shpëtojë nga përgjegjësia penale për korrupsionin politik masiv dhe, siç theksojnë ata, të mbrojë pasurinë e fituar në mënyrë të paligjshme nga populli shqiptar. BDI-a nuk i mbron simbolet e identitetit kombëtar shqiptar, por e përdos flamurin e shenjtë shqiptar nga frika e përgjegjësisë për skandalet e korrupsionit, siç janë Soravia, bizneset e lojrave të fatit dhe tenderët e paligjshëm. Detyra jonë është të paralajmërojmë opinionin dhe të garantojmë sigurinë e qytetarëve. Politika duhet të jetë jashtë sportit. Grupet e tifozëve të klubeve sportive shqiptare janë një segment i rëndësishëm i shpirtit sportiv të shoqërisë. Prandaj ftojmë ata të jenë veçanarisht të kujdesshëm në periudhën e ardhshme, që të mos përfshihen në skenarët e bashkimit antidemokratik për dezintegrim. Ndërkaq, edhe reagimi nga Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë i menjëhershëm, nga ku thonë sa ta shpifjen, pasi që sipas BDI-s, skandalet e përditshme dhe dështimi total ja kanë humbur mendjen vlenit, ku për më tepër theksuan edhe keqpërdorimin e flamurit kombëtar shqiptar. Të nënçmuaret të papërfillur nga ZNAM dhe VMRO, pa flamurin kombëtar në zyre, pa gjuhën shqipe në institucione, pa shqiptarët në balanser, me burgosje të ushtarëve të UQK-s, ju kanë mbetur vetëm dasmat dhe shpifje qesharake. Astrid Hiseni dhe të gjithë ministrat tjerë janë të paaftë mbrojnë shqiptarët. Gjuhën flamurin për fajsimin e drejtë, marrëveshjen e orit, por edhe fëmijët shqiptarë nga abuzimi. Prandaj dhe duhet të dorëhiqen. Po ashtu, në reagimin e tyre theksojnë për vlenin se ata asnjë premtim nuk e kanë realizuar, nga ku madje nga BDI i perceptojnë si dështakët më të mëdhenj në historinë e kombit. Sipas BDI-s, pushtetarët shqiptar janë patetik dhe ignorant në përpjekjet e tyre, me qëllim arsyetimin nga fiskoja që kanë shkaktuar.